Sepse opozita, edhe për merit Zotit Rama, që sot është politikani më i urryer në Shqipëri, 8 në 10 shqiptare urrejnë. Si pas kujt? Po tani... Keni ndonjë sondazh? Më vjen keq, falë për falë. 2 në 3 socialistë që i kanë mbetur e urrejnë për shkak të arrogancës dhe përjashtimit dhe gjithë tyre problemeve, që ka si po për shkak kujt. Po pse ndryshon zonja Meço kodin në këtë mënyrë zotria? Pse? Kur e do populli kaq shumë. Cila është arsye? Frika, sipas jush. Cila frikë? Është frika. E vërteta, e vërteta. Më kam një pyetje për ty. Po. Megjithëse i bëj unë pyetjet, po. Të lutem tani, të lutem, se po flas me qytetar tani. Ti unë di që ti ke dëshirë të jetë, po prit tani. Kam një pyetje. Çfarë interesi kishte ky? Pse s'erdhi ky në dialog këtu për zgjedhjet vendore? Unë ja kam thënë atij, ja kam thënë gjithë, unë opozita nuk e përkraja për të bërë 2 palë zgjedhje sipas shefit të opozitës. Se këtë gjë nuk e vendos opozita. Donte zoti Rama të bëheshin dhe zgjedhje parlamentare, po patjetër të bëhen dhe zgjedhje parlamentare. Çdo zoti Rama do të rritë deri në fund, rri, s'ka si problem. Po ama ti zgjedhje vendore, si do bësh zotri? Pa opozitën. Nëse ka i precedent Shqipëri që janë shtyë zgjedhjet vendore, i ka shtyë edhe Rama. Kur ishte kryetar bashkie, në vitin 2007, apo jo? Kur konkuroi me zotin Oldashi. E dini këtë apo se dini? Patjetër që e di. Fal, të lutem. Atëherë ti zotri kur e di se ti ta kam thënë, ta tha Bundestagu përpara, ta than be që ti zgjedhje vendore pa opozitën ty nuk çelë negociatat në tetor, tetorin atëherë, se janë bërë një 5 tetor deri tani. Ti pse nuk vjen tek presidenti kur fton për dialog presidenti? I ka djegur negociatat për të faktorizuar forcën e tij politike, është në emër të dhe ka funksionuar. Sonida, të lutem, dhe ti pse shkon në zgjedhje pa opozitën? Cila është arsyeja? Sepse ti ke të merë nga vota e lirë. Kjo është e vërteta, këtë e dinë gjithë tani.